ADSN-n këtë fundjavë rrugton në Sulbicë, në një bend prallash, zanash, shtoj zoballash dhe mitesh. Jemi në majat më të larta të veriut në bjeshkët e Tropojës. Në histori Sulbica njehet si një ndër bjeshkët e Filisit Pëtyçit. E prej andej një pamje mrekullueshme me malet më të lartë Kosovës, duket se na ka ndarë dhe na ka bashkuar po aq ndër vite. Këto alpe duket sikur janë krijuar një lloj si përshkrimet e librave, shkruar qindra vite më parë, por që ende mbeten po aq magjike, sepse njerëzit e zonës ose i kanë respektuar këto troje, ose janë kujdesur të mos i harrojnë asnjëherë sa do larg që kanë shkuar. Ne kem banuar këtë zonë, tash kemi emigruar, kemi rënë në Durrës. Po, nostalgia. Po bjeshkët që më lërë rriçi këtu, është kjo dhe kemi dalë për këtë fest mrekullueshme. Brezash mund quhet. Në shtonë tona gjojnë ton kush të vinë këtu, po gjojnë me pritje mrekullueshme. Sulbica është një mrekulli. Pa harruar se Tropoja në tërësi është një mrekulli. Tropoja për vetë bukuri që ka falë Zoti, për mënyrën se si për promovohet, se si për mënyrën se si akomodohen dhe kërkohet ka shumë nga turistë venda për thuaj, është në krye të klasifikimit, përsa i përket të gjithë guideve turistike që ka qarku Kuksit. Pasurit e shumë të naturore si lumi dhe 7 liqenet që bashkohen me lartësin mbi 2200 metrash, e bëjnë Sulbicën të lakojt si një ndër zonat më të bukurat të Shqipërisë, për ende të pa zhvilluar, ende të pa njohur edhe për vetë shqiptarët. Mungonja infrastruktura, i rrugë, elektriciteti. Turizmi ka esur, por se jemi mbrapa me kapacitetet akomoduse dhe me zhvillimin përgjësi të këtyre kapacitetet për të rritë dhe për të lartësuar në atë nivel ku kërkohet nga turistët. Duhet të thonë se në përgjësi ka një lidhje të mirë të rrugëve që i lidhin këto shtigje, dhe duhet të thonë që po punohet në mënyrë të vazhdueshme, ka plane të sakta, sidomos nga bashkitë, për të bërë atraksionet turistike që kërkohen nga turistit sa më të kollajshme për të aksesuar. Ka nevojë me punë të rrugë, me të bjesht të Tropojës, se këtu i thonë Malësia Gjakovës, edhe sidomos për rrugë ka nevojë shumë. Lidhja e rrugëve, asfalti e gjoja më mirë mo që i kesh zhvillu jashtë zakonisht shumë, edhe turizmi i kesh arrit kulmin e vet. Duke i rujtur fort, me kujdes, duke qenë fanatik të rujtjes së tyre, por kemi menduar me projekte të ndryshme të kthehen në një atraksion turistik dhe të lidhemi me bjeshtë e Kosovës, me bjeshtë e Malit të Zi, të lidhemi me Thethin. Ishte një ide fotografit Fadil Berisha që në bjeshkët e Tropojës të jehoj arti, muzika, valet dhe kostumet shumë gjyshe, me një mision të vetëm për të vënë në dukje potencialin e jashtëzakonshëm të këtyre anëve ku ajri i pastër, ushqimi, mikpritja e njerëzve dhe fuqia e natyrës të bëhen bashkë. Imba Mula ka qenë vetëm një nga artistët që i është bashkuar kësaj thirrje, që gjatë muajve të verës bën bashk të gjithë ata që janë larguar nga vendi, por që rrënjët i kanë dhe i ndjejnë ende të fortë aty. Përshëndetja ime, falinderit shumë edhe shpresoj që kjo zonë vërtet meriton një turizëm, do thoja, të jashtëzakonshëm që ta zhvillojmë këtë zonë edhe të marri pikërisht atë që meriton. Simba Mula në këtë fest kanë bërritur edhe shumë qytetarë që ndonë se punojnë dhe jetojnë jashtë. Në ditët e para të verës e kanë traditë të bëjmë bashkë në këtë vend. Ja disa arsye, pa jo që më bëri të vija, ishte një premtim që i dha Fadil Berishës në New York javën e kaluar, kur më thotë do shkojnë Tropojë, thotë se është një program, thotë pikërisht për të ndihmuar turizmin e zonës, dhe unë duke ditur që sa i lidhur është Fadili, miku im, me gjithë shqiptarin,
Po mbi të gjitha për këtë zonë, unë thash unë do vi. Në fakt i kam bërë premtim Fadilit, po i bëra nder vetesime, se kur erdha këtu e ndjeva që është një nga zonat do më mbreslënëse, të cilën kisha gjithë jetën që mendoja të vija dhe nuk isha bërë mbarë. Tani jam shumë nderuar që jam. Me gjithë të natyrë të mrekullueshëm, të potencial të madh që ka kjo zonë për të krijuar domethënë një turizëm që tjetë edhe popullor dhe elitar, edhe sa mundem do ta mbështes me gjithë domethënë njerëzit që kanë përreth, me gjithë rrethet që ne kemi mundësi edhe privatisht që ta ndihmoj zonën se kjo zonë meriton shumë. Familja juaj në fakt njihet zgjersisht si familje shkodrane, por çfarë ju lidh ju me Tropojen, Gjakoven? Po baba im është Gjakova. Në fakt, babi im është fëmia më i vogël, i shtati i familjes Mulat që kanë jetuar për breza të tërë në Gjakovë dhe në vitin 30 kanë rënë në Shkodër për arsye personale dhe babi im jetoi në Shkodër, u bë shkodran, po zemra ti geli domethënë për Gjakovën. Gjithmonë baba më ka thul për gjithë këtë malsinë e Gjakovës, se tregimet të familjen e tij ishin të tilla, i vetë nuk e kishte jetuar, po kishte përjetuar në tregimet e familjes. Që për mua është vërtet një zonë e cila më thriti vetë në fakt. Keni një mesazh për dhënë në lidhje me turizmin natyror të turizmin malor për bjeshtrën e Gjakovës? U them që, domethënë, ky është një turizëm që ne duhet ta promovojmë, se njerëzit, domethënë, nga padia nuk kan akses ndoshta për të ardhur, ndoshta kjo rrugë duhet të jetë çik më e mirë, se neve, domethënë, për të ardhur deri këtu humbëm shumë kohë. Mendoj që duke mos se prekur këtë natyrë të mrekullueshme, po nëse rruga do ishte më e ekzistueshme edhe me mjete më të thjeshta, do jetë, do të thënë, që këtu duhet fillojë. Do të thënë, thirrja është një të krijohet një infrastrukturë sado modeste, po mendoj që vetë njerëzit e kanë krijuar një gjë të tillë, se duke krijuar hanë, duke krijuar edhe gjatë rrugës në pam ka shtëpi pritëse. Do të thënë, mendoj që është një zonë që vetëm duhet ta promovojmë, të gjithë duhet ta promovojmë shumë fort. Kjo është zonë që ne kam marrë me shekuj. Është e bleme nga dikur të parë të anë, e kam bleme 300 dele të zeza. Bile që kanë të basti, kanë pahin basu, dhe për më dështje kanë ble këtë zonë, dhe kanë mundi edhe i kushtetut për këtë bjeshk. Dhe janë edhe dhe regula, që për shumë mësë me dalë, kush vetëm zonës të pëtyqas. Vizitor mund vinë, por për me jetu këtu, vetëm zonës pëtyqas. Nëse plëcojnë kushtet minimale, si që janë rruga, energjia elektrike, ju do ta linit dursin për të investuar në këtë zonë dhe për të ngrenë një bujtin, po them, për turistët dhe për ta zhvilluar këtë zonë? Tashi du të më konë pak më realist, se kjo është vetëm për 3 muaj, se është zonë e pa banushme nga sisteme, nga bora, se është shumë, je 2200 metra mi nivel detit, që je bora për rrëth, edhe është shumë e fështirë të përtjetuë. Në sistemin e nënvërhosh, për shembull, vetëm ushtarë që mund vishin me zgjat më shumë se populli këtu, për zonën që ka qenë me kufinin me Kosovën, tash se s'ka kufi më, por... Ja vlen që të investon? Ja vlen, se këtu kje me bërë një ca, kur është edhe bjeshkë e kuruese me i fjallë, për shembull, asë kryesisht azmatik, për me probleme me smunje, zemre, gjonë atje, se ujte ka shumë të mirë, ari është peshe vetë, nuk këmë që me thonë, nuk ka koment. Ti infrastruktura është dobet, faktikisht. Por edhe me këte infrastrukturë kanë filluar djemët të kthehen nga gurbeti dhe të ndërtojnë dhe të punojnë të ngërin aktivitete, sidomos me bujtina, të ruajnë traditën. Bjeshkët që lidhin Shqipërinë dhe Kosovën, dikur me kufi dhe tani sigurisht pa to, janë bërë bashkë edhe në këtë festë. Kryetari i Deçanit që vjen në promovimin e turizmit në Sulbit, pikërisht në komunën në bashkinë e Tropojës. Kjo ishte një vizitë shkëmbim eksperiencash apo është një edhe shkëmbim eksperiencash, edhe është mbështetje, edhe ne jemi fqin në ndonjë vetëm kjo kreshta e maleve, sepse anaj kësaj kreshta është Deçani, qyteti jem. Unë ju besoj proceseve në vazhdimësi për punë të mira që kanë me ndodhë në këtë zonë, e po ashtu edhe në zonën tonë.
të ju besu këtyre proceseve, unë shoh që në këtë vend ka shumë potencial, ka shumë resurse, e që duhet të dora shtetit me bot veten, me bo investimet në infrastrukturë që me bot qasin më atlet, kurse pronarve, banorve të kësaj zonë me ja ulon dorë zhvillimin e turizmit, qof me ekoturizm, qof me agroturizm, e që ka kushte tepër të moja. Duke i shti në funksion këtu resurse, këto potenciale çdo ekonomi familjare e shqiptare në këtë vend ka me pas një standard më të lartë, e për te që ka me pas standard, ka me shpërfaq këtë bukuri para shumë alpinizve, bishkatarve që tashmë poshtrohet në industri turistike të veçantë, tepër të rëndësishme. Në vit kalojnë rreth 170.000 turist. Itinerari i tyre është në Valbon, kalojnë në Çerem, në Markovçe, në Trokoz, në Dobërdal, në Sulbic dhe kalojnë në Bjeshte, Ujez, në Bjeshte e Detanit. Pra, është një itinerar i jashtëzakonshëm ku turistët çdo vit kanë filluar të shtohen. Edhe përgatitja, ndërtimi që po bëhet këtu, ushqimi vet natyra është mjaft e kërkuar nga ata turistë dhe kam shpresë që këtë vit do kenë një fluks edhe më të madh të turistëve për në zonën e Tropojës, sidomos në Alpët Shqiptare. Sa i zhvillum është turizmi, sidomos i natyrës në Deçan? Po, është duke ecë me hapa të shpejt drejt zhvillimit. Të e pas për arsyesh që ne dashme ndërtu jetën prej fillimit, domthonë nuk kem pas në të vend as kur gjo, as nuk kem pas shpi, mi tokë, si i them ne, për te i dhimbjeve, për te i vujtjet maje, për te i djegjeve që kanë bo, na u ka dashme me bo një improvizim që me rifilu jetën aty, dhe kurse tash përbojmë gjana me kompetencë, gjana qëndrushme, që me ofru turistëve, po ashtu dhe banorve të sezone në vend atraktiv, në vend me kompetencë, në vend ku mundën edhe me u knaqe, ku mundën me zhvillu aktivitetet e tyre. Dhe ishte një guide plot për fshirja e bjeshkëve të Tropojës me ato të Deçanit? Nuk më ndohet që tjetë guide plot, nëse nuk përfshihet pjesa e kësaj zone, Malsisë, Gjakovës, e Tropojës, Deçanit, pashtu e Pejës, dhe e Malsisë, se Mari Xhi, Shamull dhe Vuthaj, Gosi, Plav, që pashtu janë popullu me shqiptarë, që Zoti ju ka falë gjithçka. Çdo gjatë mirë ju ka falë Zoti. Mirë, po që duhet me i fut funksion, e tash është orë koha që me i fut funksion këtu. Do t'ju thoja turistëve se nëse duan pak jetë, nëse duan që të shohin mrekullitë që Zoti ka falë, natyra i ka falë, Valbonës, grykve të këtaj bjeshkve të Sulbicës, ka është mrekullueshme, po në përgjithësi gjithë bjeshkve të Tropojës, të Malsisë, Gjakovës, po edhe të Kuksit në përgjithësi. Let vinë t'i vizitojnë, duke qenë të mirë pritur nga banorët e kësaj zone, duke pas një garanci të jashtëzakonshme për gjithë shka qëfar lidhet me logjistikën e tyre, për qenë absolutisht të garantuar se nuk ka asnjë lloj problematike, vese do të kënaqen në këto bjeshtë të mrekullueshme, të cilat banorët duhet i ruajmë si sy të ballit, mos i ndotim, mos i prishim, mos i dëmtojmë, bëjmë ndërtime që i përshtaten terrenit, duke qenë dhe duke lartësuar këto zona edhe me mrekulli të tjera që ta bëjmë sa më funksionale, sa më dinamike dhe sa më të bukur bjeshtë e kësaj zone. Këto male janë magjike dhe të pavdekshme edhe përmes letërsisë, eposit që thërret fort, të mos i braktisim këto anë.